Njeriu par Ademi a.s. ishte monoteist, adhuronte vetëm Zotin. Dhe idhujtaria lindi më pas. 10 shekuj me radh, brezat e bijve të Ademit kanë qenë në besimin e pastër, në një Zot, besonin vetëm në një Zot vetëm dhe adhuronin vetëm Zotin. Por pas 10 brezash, sikur se ka transmetuar Abdullah ibn Abbas, në popullin e Nuhut lindi idhujtaria. Dhe prandaj Allahu lartuar dërgoi të dërguarin e parë Nuhun alayhis salam, që t'i ftonte njerëzit të heqin dorë nga idhujtaria, të besojnë vetëm Allahun, t'i kushtohen vetëm Allahut dhe t'ia dedikojnë ritet, ibadetet, adhurimet vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Por ç'ndodhi me Nuhun dhe popullin e tij? Populli i Nuhut nuk ju bindën Nuhut alayhis salam, përveç një pakice. Ndaj Allahu lartuar i mbyti. Shpëtoi vetëm Nuhun me pasuesit e tij. Populli i Nuhut kishin pas disa njerëz të mirë dhe pas degës së tyre, shejtani, se është shejtani ai i cili nxit njerëzit që t'i bëjnë shok Allahut të lartësuar. Pas degës së tyre, shejtani nxiti që të ngrenë disa përmendore me format e njerëzve të mirë, tashmë të vdekur, me qëllim që të kujtojnë punët e tyre dhe të bëjnë punë të mira ashtu sikur sa ata vepronin mirësi. Pas i kalon ky brez, shejtani i thot brezit pasardhës: a dini pse të parët tuaj i ngritën këto përmendore? Ata i ngritën këto përmendore sepse nëpërmjet tyre kërkonin shi. I kërkonin Allahu që të lëshon të reshit e shiut. Kërkonin mirësi, bereqet, fëmijë, qetësi, lumturi e tjerë. Pra ata u drejtoheshin me lutjet e tyre përmendoreve, statujave, këtyre të vdekurve, dhe këta të vdekur pastaj i ngrinin kërkesat e tyre tek Allahu i lartësuar. Ja paraqisnin këto kërkesa Allahut i lartësuar. Dhe në këtë mënyrë populli i Nuhut filloi të adhuronte këto statuja. U drejtoheshin atyre, i adhuronin vend Zotit subhanuhu.